Endrit Shabani u zgjodh mbrëmë avokati i popullit me 85 vota pro të socialistëve dhe 3 kundër. Grupi i Partisë Demokratike braktisi sallën para nisjes së procesit të votimit, pasi deklaruan se tërhiqen nga nënshkrimet. Ndërkohë Endrit Shabani në rrjetet sociale kandidaturën si avokat i popullit e sheh një votbesim të rëndësishëm, prekës dhe surprizues për nga dinamika e zhvillimit në sallën e kuvendit. Mbetem akoma i befasuar me deputetët e opozitës, shkruan ai, të cilët fillimisht më inkurajuan me dashamirësi, më dhanë firmat e tyre sipas ligjit dhe më uruan sukses, por më pas vendosën ta braktisin kandidaturën time thua se nuk ishte e tyrja. Nga ana tjetër, deputetët e mazhorancës fillimisht refuzuan të më jepnin qoftë edhe një firmë, megjithse disa prej tyre i kam miq me argumentin se Partia Socialiste nuk do të hynte në këtë punë të opozitës, por në momentin final më votuan që të gjithë, madje me votë fshet, duke më besuar detyrën e avokatit të popullit. E gjithë kjo dinamik ishte diçka që zota besoja dot, po të ma tregonin më parë dhe nuk e lija dot pa e shënuar. Megjithatë, me keqardhje për vijën e pakuptueshme të partisë së tyre, duhet i falenderoj sinqerisht 35 deputetët e opozitës, të cilët me firmën e tyre më dhanë mundësinë të kandidoj për këtë funksion kushtetues. I siguroj se nuk do t'u jap arsye për të menduar ndonjëherë se bën gabim që më mbështetën në fillim apo se bën gjën e duhur që nuk më votuan në fund. Ai falenderon dhe deputetët e mazhorancës për votën, pavarësisht se ishte aktivist i angazhuar në radhët e opozitës dhe ka bërë dhe thënë gjëra për të cilat me siguri nuk ju ka ardhur mirë. Do të bëjmë të mirën për të gëzuar respektin e të gjithëve, mbyllet postimi i Shabanit.